Të dhënat nga Instituti i Statistikave në lidhje me shkëmbimet tregtare gjatë muajit shkurt të vitit 2024 sa i përket importeve, tregojnë se dy vendet e para që kryesojnë listën kanë mbetur të pandryshuara. Italia vion të mbaj vëndin e par me 20.6% të totalit të importeve në vëndin tonë. Krasuar me shkurtin e vitit 2023, pesha importeve fiksoj në 24.1%, duke reflektuar kështu një rënje të konsiderueshme. Në vënd të dytë si vëndi me peshën më të madhe të malrave të importuar në Shqipëri konfirmojë Turqia me 16.9% të totalit, nga rreth 11.1% që peshon të kështet në importet e vëndit të të njëtës periut të vitit 2023. Ndërko, Kina ka humbër një pozicion duke u rënditur në vëndin e tret me 7.8% të totalit të peshës e importeve nga 11.6% që zinde një vit më parë. Nga në tjetër vazhdojnë të ruajnë të njëtë atë pozicion si Gjermania, Greqia, India dhe Serbia, të cilat rënditen përkatësisht në vendin e 5, 6 dhe 7, qofse krahasoj me një vit më parë. Konkretisht pesha që zën këto shtete në importet totale të vendit është 7.7%, 7.5%, 3%, 3 dhe 2.2%. Scan Intel ka analizuar të dhënat për të kuptuar se si kanë ndryshuar importet në vendet partnere këtë herë jo vetëm në terma vjetor, por edhe gjatë katër vjeçarit të fundit për të kuptuar efektet e krizës së çmimeve. Nëse e krahasojmë situatën e shkëmbimeve tregtare me periudhën e para krizës që përkon me vitin 2021, Vëmre se Italia dhe Turqia janë rënditur si dy vëndet që zonë peshen më të madhe të importeve dhe pas të rënditet Gjermania, Kina dhe Greqia që janë këmbyrë me njëra tjetër në dërvite, her duke humbur pozicione, her duke fituar. Pas 5 vëndeve kryesore, shifrat tregojnë për një rënje të konsiderueshme të importeve nga Polonia, e cila në vitin 2023 gëzon të vëndin e tret, dhe këtë vit kështet të mbyllë klasifikimin e 10 vëndeve kryesore duke u vendosur e fundit në rënditje. Ndërkohë, vëndet si Korea, Jugu dhe shtetë e bashkura përfajsojnë vetëm 2% dhe 2.1% të importeve totale. Krasuar me vitin 2021, pra periudhën para krizës e qmimeve, shohim se në muajnë shkur të vitit aktual kemi Korene Jugu si një ndër 10 partnerët kryesor të rektar. Në përfundim të analizës, konkludojmë se përgjësish pesha importeve të partnerve kryesor është kuru nga vitin në vit, duke le juar kështu hyrën e partnerve të rinë të rektar.